Pa situatës të tensionuar në kufirin verior me Maqedoninë, ku kishin mbetur të bllokuar rreth 6000 emigrantë afgan, këtë të martë ka ndërhyrë policia greke. Ajo ka larguar me autobus refugjatët të cilët nuk u lejuan të kalojnë në territorin Maqedonas për të vijuar më pas udhtimin në të ashtuquajturin korridor ballkanik drejt Evropës Veriore. Shkaku i ndalimit është se ata nuk vinë nga Siria. Pas përplasjeve me policinë maqedonase, emigrantët bllokuan shinat e trenit në pikën e kalimit kufitar në Idomeni dhe me ndërhyrjen e autoriteteve greke u transferuan në qendrat e pritjes në Greqi. Por edhe emigrantët afgan që kanë kaluar në tokën maqedonase nuk janë lejuar të kalojnë në Serbi. Ky efekt domino ka shqetësuar Greqinë, e cila përballet çdo ditë me fluks të lartë refugjatësh. Qeveria greke ka vendosur të strehojë 50.000 emigrantë të tjerë dhe të negociojë sërish me Bashkimin Evropian për të menaxhuar situatën. 5 ish kampe të ushtrisë do të kthehen në qendra për refugjatët në zonën që lidh portin e Pireut me Idomenin.